ato apo përgatitet për të kremtuar Krishtlindjet. Ne kemi ardhur në familjen Gjoshe, e cila po i jep dorën e fundit tryezës festive, të mbushur me ëmbëlsira, me verë, me qirin të ndezur, skenën e lindjes së Krishtit dhe lulet e kuqe. Ajo që ka unë dua të veçoj ndër kujtimet e mia që kur isha e vogël, ishte dita e kolendrave, blidheshim të gjithë fëmijët e lagjes, edhe shkonim shtëpi më shtëpi, trokisnim me një çok tek dera, edhe këndoni një këngë shumë të bukur, që unë e kam përfshirë, edhe tek libri im Njeriu i Mirë, kënga është kjo, kolendra, kolendra, hapo nënë derën, të na japësh një kulaç, se do shkojmë në Bozhigrad, Bozhigrade tutje, me djeme menuse, me të mira mbarësi, paçi gjithmonë në shtëpi, vetë shëndet e Prokopi. Mbaj mend gjithashtu që mamaja përgatiste edhe atë skenën, këndin e lindjes së Krishtit, nëse do të kishte dëbor, fëmijët përgatisnin plakun e Krishtlindjeve dhe cila lagje e kishte përgatitur plakun në vitit të ri më të bukur, ajo do të merrte yllin. Lefteri, thatë që jeni në fazë përgatitjesh. A mund na tregoni se çfarë keni gati deri më tani? Deri tani është përgatitur baklavaja e vitit të ri, brushtullën që e kam për Krishtlindjen, kjo është brushtulla. Tretet në gojë nga shija, në fakt bëhet shumë e shijshme. Kam nxjerr mishin, mish qingji për ta pjekur dhe pastaj do të merrem me ato sallatat. Nëse në drekë e festojmë. Edhe sonte kuptohet një gotë verë, një kështu e pim, po nëse në drekë e kemi kështu, drekën që mblidhen edhe fëmijët të gjithë. Kjo është atmosfera e bukur dhe ngrohtë që gjetëm në vigjilje të Krishtlindjeve në familjen Gjoshe dhe duke i uruar kësaj familje edhe gjithë familjeve shqiptare, gëzuar Krishtlindjet dhe vitin e ri për Top Channel, Juli Ristani. Gëzuar. Gëzuar edhe për ju, edhe për gjithë shqiptarët.